Pas një pashvizetim shumë të hapur, drejt për drejt, më vjen shumë mirë që u krijuan këto kushte, sepse natyrisht në kushtet e grevës nuk mund bisedoj. Ne kemi ardhur me idenë për të qarë një hallë që nuk e kemi krijuar ne, por që sigurisht kemi detyrimin ta qarim së bashku me gjitha njerëz edhe natyrisht duke pasur parasysh se janë gjithë të familje që kalon një moment as pak të letë. Dhe faktikisht kemi ndarë kohën në sensin që çfarë janë çështje që lidhen me marrëdhënien private në kushtet e sistemit që kemi zgjedhur, janë çështje të cilat nuk i takojnë qeverisë. Por natyrisht çështja e këtyre njerëzve sot është një çështje që na takon ne që ta adresojmë së bashku me ta, natyrisht, me mirëkuptimin e tyre, pasi rruga e thjesht ligjore do të ishte që të drejtoheshin në zyrat e punës për të marrë asistencën. Por në këtë rast bëhet fjalë për një grup njerëzish që ka një eksperiencë dhe një formim profesional në një fush që ne nuk kemi absolutisht luksin ta zhbëjmë. Dhe për këtë arsye, ne i kemi propozuar që qeveria të marrë përsipër një mbështetje financiare në kohë për gjithë këta punëtorë. Nuk mund të jetë paga e punës tyre, sepse faktikisht rafineria është e fikur, por natyrisht nuk flasim për pagën. Në sa përqind, zotë Rama, në sa përqind të pagës së prapambetur? Nuk bëhemi ne me pagën e prapambetur, nuk është çështja jonë paga e prapambetur. Paga e prapambetur është një çështje që ka të bëjë me marrëdhënien e tyre me kompaninë. Dhe vendimi gjyqësor për cilin ata flasin është një vendim gjyqësor që lidhet me detyrimet e kompanisë, jo me detyrimet e qeverisë. Qeveria në një sistem si ky që kemi zgjedhur para 30 vjetësh nuk merr përsipër të zgjidh ato çështje të cilat janë kompanitë që i zgjidhin. Bëhet fjalë për një kompani që faktikisht ka kaluar në një rrugë që nuk mund të ishte ndryshe me atë privatizim skandalos, një lojë kriminale financiare që u krye në kohën kur u bë privatizimi nga qeveria më parshme, dhe nuk i takon qeverisë të adresoj atë vendim gjyqi. Qeverisë i takon të adresoj këtë hallë sot. Dhe natyrisht, duke marrë parasysh që në ndërkohë ne nuk kemi dorëzuar lidhur me të ardhmen e kësaj rafinerie, sepse të gjitha analizat tona edhe konsultat tona tregojnë që rafineria nuk është për scrap sot që flasim. A keni komunikime me ndonjë nga investitorët që mund të rindezë motorët e rafinerisë, zoti Rama? Ne, se po, kur mund të nisë? Sigur ta dija se kur mund të nisë, do të ishte shumë më e thjeshtë, por unë s'mund ta di dot se kur mund të nisë, për sa kohë ne nuk kemi një investitor i cili është i gatshëm që të nisë aq më tepër në këtë moment, aq më tepër në këtë sektor që është sektor që
kaloni vështirësi të madhe botërisht, pasi ju e dini shumë mirë çfarë ndodh me naftën sot botërisht. Ne sigurisht që unë i tregova që ne kemi bërë përpjekje, jemi duke bërë përpjekje çdo ditë, por ne jemi në një pozicion e zakonisht specifik, sepse faktikisht çfarë bëjmë ne, ne bëjmë ndërmjetësin duke kontaktuar jashtë vendit që nga president, si që ishte rasti i presidentit të Azerbajxhanit, por nuk është vetëm ai, për t'i kërkuar ndihmë, mbështetje, nxitje të kompanive të tyre. Pastaj kompanitë kanë ato të tyret janë të painteresuara, sigurisht janë të interesuara, thonë dakord, po në këto kushte sot, në këto kohë, çfarë jep shteti për këtë punë, e të tjera e tjera, pastaj ka nevojë të shohin gjendjen e kompanisë dhe pastaj nëse kompani ka një kompani që është e gatshme të hyjë në këtë rrugë, çfarë do të bëj, duhet shkoj të merret vesh me bankën, sepse këtë ky aset është një aset që ka mbetur në derë të një banke. Zoti Rama, nëse nesër nuk vendoset Zoti Rama, nëse nuk do të ketë dakordsi për të ofertat që ju keni bërë sot dhe nesër naftëtarët i rikthehen grevës, a do të jetë kjo oferta juaj e fundit për ta? Jo, nuk është opsion dhe për mua s'ekziston si opsion. Është e drejta e tyre natyrisht, po në kushte grevash unë nuk negocioj. Rama, kjo e sot është e vetme ofertë që keni për... Kjo është një ofertë e arsyeshme, sepse faktikisht ne marrim përsipër të paguajmë që ata të rinë në shtëpi. Në kuptimin ata mund bëjnë punë të tjera që se duan, po faktikisht e marrim përsipër ti paguajmë, duke pas parasysh që nuk janë një grup i zakonshëm punëtorësh, po janë punëtorë të specializuar në një sektor dhe për këtë rafineri. Dhe ne nuk duam t'i humbasim, për sa kohë ne nuk mendojmë që rafineria është një kauzë e humbur dhe që duhet quar për skrap. Prandaj ne do të vendosim në dispozicion tyre një mbështetje financiare të arsyeshme, që nuk do të jetë paga natyrisht që ata marrin kur punojnë, por nuk do të jetë as asistenca sociale, do të jetë diçka. E keni bërë një llogaritje zoti Rama? Se sa do të jetë kjo faturë? Dhe këtë, nëse si u thash atyre, s'mund t'ja u them juve, sepse në fillimisht biseda sot ishte për të marrë vesh në parim, pra për të ndarë kohët. Po sa i takon ju? Ne jemi shumë të gatshëm të flasim dhe folëm faktikisht edhe për kohën e shkuar, për raportet e tyre me kompanitë, me kompaninë, për raportet e tyre me investitorët, për borxhet, për detyrimet, për këto, për ato, por këto ne mund t'i ndajmë si hallë që e qajmë, por nuk është një hallë që nuk e zgjidhim ne dhe s'na takon neve ta zgjidhim. Koha nga sot e mbrapa në funksion të gjetjes një zgjidhje që është gjetja e një investitori që mund ta rindezi rafinerinë është një kohë ku ne jemi të gatshëm të japim këtyre njerëzve një mbështetje të arsyeshme financiare që do t'i japë atyre mundësinë të jenë të lehtësuar që të mos kenë problemin e të kthyerit në shtëpi në kushte papunësie, që të kenë mundësi të shlyejnë gjitha ato detyrime familjare që shlyejnë në çdo familje në mënyrë të përmuajshme në fal punës. Ka interesuar për momentin që mund të marrë rafinerinë në përdorim? Ja u thash përgjigjen mbas se kishim mendim. A ishte ky fundi i dialogut me Tiranën në aftë? Urdhëro? A ishte fundi i dialogut do të ketë? Dialogu s'ka fund asnjëherë. Këta ishin këta që kanë një pasë të lidhje, u shpreh që është dogmatik. Unë jam i kënaqur që ata lanë grevën dhe që ne po flasim. Dhe jam i bindur që ajo që ne po ofrojmë është një zgjidhje optimale në kushtet që jemi për ta. Dhe besoj që ata do të ta vlerësojnë. Unë i kam thënë se është nevojë të përgjigjeni sot, merrni kohë, konsultohuni, ne jemi këtu. Në çdo moment që ata do thonë në parimin e dakord, ne do kthehemi dhe do themi konkretisht kohën, shifrat dhe objektivin e përbashkët. Ne nuk jemi dy palë, ne jemi faktikisht në të njëjtën anë. Jemi këtu për të qarë radhët si një familje. Sa do të zgjasë pagesa e naftëtarëve? Ka një afat për këtë? Sa mund të paguajë këtë vend? Po pse duhet ju ta dini para se ta dini ata? Mu po fillesh për kuriozitet, kur unë këtë gjë nuk e kam hapur me ta, sepse fillim kjo është duhet me hapa. Fillimisht ata duhet bëjnë dakord me këtë parim. Dhe duhet të mos kërkojnë
dhe mos humbasin kohë duke kërkuar nga qeveria ato që nuk i takojnë qeverisë. Dhe momentin që ta bindën rekord me këtë parim, unë do vi këtu, do të ulemi, do t'i themi gjërat konkretisht dhe pastaj do të dalim këtu, do t'ja u themi dhe juve. Po sa mund si ka qeveria që ta bëj këtë pagesë pra? Sa kohë? Sa muaj? Sa vite? Shof që këtu ke shumë gatshëm për ta përkthejnë, kështu që përkthejani pak shoqës, nuk ishte e qartë për përgjigje. Faleminderit shumë.